Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Përqasje. Dhe në fakt sot kam kënaqësinë t'ju bëj me dije se do t'i përqasemi një nevoje të jashtëzakonshme në rastin shqiptar. Një nevoje të cilën padyshim secili nga ju në mënyrë apo pikpamje apo këndvështrime të ndryshme e ka ndjerë. Do t'i përqasemi nevojës për të qenë më të pastër, nevojës për të qenë më qytetar. Sigurisht në një farë mënyrë unë personalisht kam shkruar për këtë nevojë 20 vite të shkuara. Shkrimi mund të gjendet në internet për shkak të nevojës që ne duhet jemi më të pastër për te pragu të familjes, për të demonstruar që jemi europian, për të demonstruar që jemi qytetar. Dhe në fakt, ca ide, kësaj nevojë që gjithë secili nga ju mund ta ketë hasur në momente të caktuara, tashmë i është bashkëngjitur dhe iniciativa e kryeministrit. I është bashkëngjitur data 20 prill, pra dita e nesërme për të pasur një Shqipëri më ambientaliste, për të konsideruar sy tan, shikimin ton për te derës pragut të shtëpisë. Dhe kam kënaqësinë t'ju bëj me dije që iniciativës, nevojës, pse jo, për ta tejkaluar 20 prillit, ka dhe një organizëm politik. Gjithë secili nga ju është mësuar me organizat politik të merren me çështje të thata politike, me ligjin zgjedhor, të merren me programin absolut të nevojës së një partie politike për në parlament. Në fakt, ka dhe një parti politike, një lëvizje, e cila është marrë në mënyrë programore me çështje korrekte dhe konkrete, me ekonominë, me turizmin, me nevojën e një Shqipërie të pastër. Kam kënaqësinë t'u bëj me dije që sot do t'i përqasemi nevojës për një Shqipëri më të pastër, nevojës për të promovuar një turizëm më qytetar në Shqipëri. Kam kënaqësinë ta ripërsëri t'u bëj me dije që është zoti Edmond Blashe. Tashmë mjaft i njohur për audicionin e nesër televizion. Faleminderit zoti Blashe që pranuat ftesën. Faleminderit ju. Pra, ju parimisht jeni duke kontaktuar në mënyrë të drejtë për drejtë me qytetarët, duke asistuar nevojën për të qenë. Në fakt, ju keni asistuar qytetarët në nevojë, keni asistuar politika shtetërore për një turizëm më eficient, dhe tani po asistoni nëpërmjet anëtarëve të partisë tuaj, Lëvizja për një Shqipëri të re, në nevojën për të qenë më të pastër, për të pasur ambientin për te pragut më të pastër. Ju lutem na bëni me dije cilat e para njëherë cila është filozofia juaj, sepse unë një rastisht e thash që një parti politike me projekt konkret për të patur një Shqipëri më korrekte, një Shqipëri me një turizëm më eficient, sepse turizmi është nga industritë më të rëndësishme për një vend vogël si Shqipëria. Ju lutem flisni dhe tregoni ku ju ka lindur ideja për nevojën e kësaj. Unë e thash si më ka lindur personalisht, por në mënyrë institucionale nuk më kish lindur. Kam shkruar, kam bërë emisione, ju jeni si institucioni parë që i merren me gjëra konkrete. Ne në këto kohët e fundit, këto dy muajt e fundit, jemi të angazhuar te organizimi i një fushate, e cila ka në fokus promovimin territorial dhe turistik të Shqipërisë, po jo vetëm Shqipërisë, po gjithë territorit shqiptar në përgjithësi. Fushate e cila ullëhiqet prej një slogani që është as i thjesht në perceptim, po besoj se jashtëzakonisht i rëndësishëm në aspektin e dobishmërisë sociale që do të sjellë dhe mund të sjellë si në përfshirjen e njerëzve në territorin shqiptar, po ashtu edhe në përkthimin e gjithë energjive të përfshira aty si pastaj rezultate të mashme, konkrete dhe reale në rritjen social-ekonomike të familjeve shqiptare. Slogani është bëjnë dherë vendit tonë, fëtonë në Shqipëri sa më shumë vizitorë. Gjithë këtë fushatë synon të përfshi sa më shumë njerëz thjeshtë, sa më shumë tre, student, gjimnazist, po edhe tre cilët janë të diplomuar, që mund t'jenë punësuar apo të papunë, por ashtu edhe përgjithsisht gjitha familje shqiptare. Ne besojmë shumë filozofisë përfshirë sa më shumë aktorëve në këtë fushë, jo vetëm institucioneve publike, qendrore dhe lokale, ku unë shfrytëzoj rastin ti falenderoj maksimalisht për përfshirjen edhe për aktivizimin e tyre konkret nëpërmjet angazhimit të tyre në gjithë ato hapësirat e diskutimit që ne kemi në çdo qytet të rëndësishëm Shqipërisë me një fokus zhvillimin e turizmit, sikurse janë tavolinat rrëmullate që kemi organizuar në qytete të rëndësishme si Vlorë, në Pogradec, në Berat, në Shkodër, apo në Gjilan, jashtë Shqipërisë, apo edhe në vendet tjera ku ne do shkojmë. Aty kemi pas të përfshirë edhe kryetarët e bashkive, kryetarët e komunave, po edhe prefektët. Gjëja që për ne është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe është një mesazh i fortë që përcillet gjithë publiku shqiptar për interesin që ka gjithë sektori publik
për të angazhu konkretisht tashmë. Jo vetëm me prani, po me diskutime konkrete edhe me energji konkrete në këtë fushë. Se në fakt, iniciativa ju e më intrigon. Të ftojmë të njohur tanë jo shqiptar, të vinë të vizitojnë Shqipërinë dhe t'japë një kontribut. Kjo është sekreti. Më duket që sekreti kombinon dhe me iniciativën që ju do ndërmerë një nesër. Personalisht e kam bërë disa herë të ftoj kolegë të mi të huaj, apo miqë të mi të huaj në Shqipëri. Por në fakt jam ndjerë keqë, zoti Vlashe. Jam ndjerë keqë kur kemi zbritur nga makina në plazhin e Golemit, kur sa po kemi vënë këmbën tokë kemi hasur në mbeturina rreth rrotull. Jam ndjerë keqë kur kemi shëtitur në përrrugët e kryeqytetit, kur buste shtatore të personaliteteve të historisë së kombit shqiptar janë lënë djerë. Askush nuk kujdeset. Ambientet rreth tyre janë të pista. Më thoni ju lutem, partia juaj, lëvizja juaj, në cilën, për sa e kam ndjekur unë, marrin pjesë shumë personalitete publike me z specifik pozitiv, me z specifik serioz. Çfarë duhet bërë për ta zgjidhur këtë që kur të ftoj përsëri miqtë e mi, kolegët e mi të sjellë në Tiranë, të paktën shtatore, të paktën bustet, t'i gjenë të pastër dhe të mirë mbajtur. Dhe kur t'i çojnë në territoret bregdetare të Shqipërisë, veçanërisht atë të Durrësit, ta gjejë të pastër kur të zbresin nga makina. Çfarë do bëni ju si parti politike nga të pakta që keni program kaq praktik? Se të tjerat merren me politikë shumë subjektive, pjesa më e madhe e tyre, ose merren me luftë individuale të liderëve kryesorë, dhe nuk merren me gjëra konkrete. Ju po jepni shembullin e parë të një gare programore. Ju lutem më thoni për televizionistët që ndoshta vinë edhe ata nesër në organizimet tuaja. Bëjeni me dije. Çfarë keni ideuar për nesër dhe në vazhdim, sepse besoj që është një iniciativë që nuk fillon me mbaron nesër. Vim të asaj që po thoja më përpara, unë do shkoj drejt e sqarimi i ditës së nesërme, edhe po thoja se pjesëmarrja nuk është më tani atribut edhe monopol vetëm i përfaqësuesve të sektorit publik apo të administratës publike, si qendrore ashtu edhe lokale, po pjesëmarrja në aktivitete që janë përfshirëse edhe që janë produktive, pozitive, që shkojnë jo vetëm nivelin e propozimit, po pastaj edhe të aktivizimit, të gjitha këtyre energjive pozitive, nuk është më thjesht një monopol i këtyre përfaqësuesve të sektorit publik, për cilin prani për cilin ne jemi shumë krenarë dhe vlerësojmë maksimalisht, po pjesëmarrjet tani po shkojnë drejt individit të njerëzit të thjesht, te të rinjtë edhe të rejet, po ashtu edhe te sipërmarrësit, po ashtu edhe te intelektualt e qyteteve të ndryshme, artistët apo njerëzit që kanë se çka përfaqësojnë dhe kanë se çka tregojnë, çka dëshmojnë me vetveten e tyre dhe me gjithë atë angazhimin e tyre të drejtanishëm. Në gjithë këto diskutime, në tavolinë të rrumullakte, ne fillojmë edhe thjeshtësisht, por shumë praktikisht bëjmë një suat analizë, ku identifikojmë pikat e dobta dhe pikat e forta, mundësit edhe kërcënimet, ku synojmë ta njohim realitetin ashtu sikur se është, ta pranojmë, sepse pa pranuar realitetin nuk mund të kemi shërim. Një doktor në momentin që nuk njeh diagnozën e një sëmundje, nuk mund të shkojë drejt te prodhimi i rrecetës. Nuk kemi se si të shkojmë ne të shërimi, akoma pa e njohë dhe pa e pranuar se kemi këtë smundje, këtë lloj problemi. Unë besoj se një për probleme të rëndësishme, sot për sot, po edhe në këto 22 vite në Shqipëri, është fakti se ne s'kemi denju asnjëherë të ulemi nivelin e atij që pranon realitetin. Ashtu sikur se është. Pastaj mbi atë pranim, ne të kërkojmë transformimin e këtij realiteti, në momentin që është pikë dobë, le ta transformojmë ata, çojmë drejt te pika e fortë. Po pikë parë ne nuk mund ta mulojmë këtë vërtet, edhe nuk mund ta shndrojmë pikë fort nëse akoma nuk e kemi pranuar se këtu ka një pikë dobët. Drejt. Në këtë aspekt, edhe në lidhje edhe me pastrimin, ne po vrem ditë për ditë edhe në diskutime me njerëzit e thjeshtë, me intelektual, me artist, me sipërmarrës e tjerë, se pastërtia ka dy fytyra në Shqipëri. Ka fytyrën e mitit. Mit është niveli i jashtëzakonshëm që ekziston pastërtia në ambient, ashtu sikur sa thatë ju, në ambient familjare, mbrapa në muret një shtëpie. Kemi një pastërti shembullore që shkon drejt dera e oborrit, por në momentin që ne diskutojmë për angazhimin te pastërtia si vlerë që duhet patjetër në territorin shqiptar, në ambientin publik, në rrugë, në rrugica, në ambientet tjera publike, në lokale shërbime të tjera, kemi atë që nuk mund krahasohet as me vlerën, jo më me mitin. E njëjta gjë është edhe për mikpritjen, po ne do të diskutojmë mikpritjen një rast tjetër, sepse ke shumë diskutime për mikpritjen si mit në ambientin familjar,
ku njerëzit shpenzojnë gjitha vlerat e tyre financiare. Bile, bile së ndërri shkojnë edhe, po, ndërri shkojnë edhe hynë edhe borzë edhe i lanë edhe kalamajt pa bukë, vetëm të nërojnë mikun, kurse në ambjendet... se ajo kërkon ne dimër për në ambjendet publike, pas taj kemi shumë për diskutu. Po, të letë të diskutojmë për pasërtin, unë besoj se 20 prilli, kemi një shansë të dita 20 prillit. Ka një sensibilitet se ka folur kryeministri që ka pushtet, ka akses shumë të masë gjithë të tjerët, e sigurisht të impenjon edhe administratën për një gjithë tjilë. Po jo vetëm administratën, unë besoj se kryeministri ka edhe profilin e një lideri, lideri mbarë kombëtarë, jo vetëm thjesht drejtues i administratës apo i qeverisë. Edhe besoj se ndikimi do shtrihet jo vetëm te administrata, por ndikimi do shtrihet në gjithë shoqërinë, në gjithë ato njerëz të cilët janë të interesuar, të japin kontributin e tyre për një iniciativë që është në dobi të shoqërisë, në të mirë shqiptarëve dhe Shqipërisë. Në të mirë jo vetëm pastrimin territorial, edhe thjesht pastrimin kuadrin e higjienës, po edhe të përmirësimit të imazhit të Shqipërisë dhe shqiptarëve, e po ashtu edhe në dhënie një shansi plus në zhvillimin e turizmit, në promovimin territorial edhe turistik të Shqipërisë. Në këtë aspekt ne jemi të angazhuar maksimalisht, jo vetëm se simpatizojmë kryeministrin apo aktivitetin e kryeministrit, aktivitetin e drejtanishëm kryeministrit në dobi të qytetarëve, në dobi të Shqipërisë dhe shqiptarëve, po ne jemi të përfshijim sepse mirë filli, kryekput kjo iniciativë është ajo që ka ne besojmë në gjithat e esim tonë edhe të angazhimin social edhe politik, drejtanishëm e mateshëm. Po, desha thoje se 20 prilli është një shans i mirë për t'ju dëshmu shqiptarëve diçka që ka lidhje me këto 22 vite. Duhet fillojmë një edukim mbi përgjeshmëri. Individuale dhe të shoqërisë pra. Individuale, familjare dhe komunitare dhe sociale, edhe shoqërore. Drejt tash kemi sensibilizim, pa fund sensibilizim, sensibilizim për shkak të fjale sensibilizim, modës apo treni që ka fjale sensibilizim apo qasje sensibilizim, apo për shkak të disa të ardhurave që vinin prej projekteve që kishin fokus vetëm sensibilizim, po këto 22 vite po shndroje sensibilizimi si një fjale pa sens, ose si një proces pa sens. Nuk ishte sensin e mirë fjale. Edhe sensibilizim pa sens, djese, hiqi sens, edhe del një fjale pa kuptim që është i bilizim. Hajde me rëverë se që do thot i bilizim. Diçka fiktive. Let filloj me edukimin. Ne tani kemi nevoj për edukim, edhe për edukim mirë fjale mbi përgjeshmërin. Ashtu sikur se thate edhe ju, mund vinë të huje edhe ti nuk një është mirë, nuk një është kërnarë, për shkakun se ka disa meturinjat hedhura dikun atje. Jo vetëm ajo, zoti Blashe, po ai nuk vjen më. Kur shikon një situatë të tillë të pajustifikuar, sigurisht nuk vjen më. Kemi një problem në raport me përgjeshmërinë edhe me papërgjeshmërinë. Edhe prandaj na duhet edukimi, se edukim pa qortim, pa kritik nuk ka kërkuar. Nuk ka se të kërkoj. Sensibilizim deri tani s'ka pas as qortim, as kritik, po hajde të bëhemi bashkë dhe të marrim ca bluza, ca kapele, të themi ne për një Shqipëri të pasër me një ditë caktuar, sikur është nesër data 20 prill, edhe marrë historia aty, bëhen ca fotografi, bëhen ca video, ca shërbime televizive mediatike kështu me radhë dhe marrë aty. Nuk jemi për atë, jemi për angazhimin konkret, për ta dëshmuar konkretisht, jo vetëm nesër, po nesër në ditën vazhdim, me përgjeshmëri individuale, familjare, komunitare. Le të fillojmë me edukim, le të fillojmë edhe të vëmë ato pikën mbi i, edhe të përcaktojmë se cila është rruga jonë drejt përgjeshmërisë. Edhe kemi nevojë më shumë se sa për një pastrim territorit, që na duhet patjetër, kemi nevojë për një pastrim total edhe radikal të hapësirës tonë, që është hapësirën sociale, të hapësirës shpirtërore dhe të hapësirës publike. Të zezës ne nuk mund të vazhdojmë të themi e bardhë, edhe të bardhës nuk mund të vazhdojmë të themi e zezë. E zezë ka ngjyrën e vetë zezë, edhe ashtu sikur se është. Nëse ne kemi dëshirë ta bëjmë bardhë, hajde ta bëjmë bardhë, ta pikturojmë, ta ngjyrojmë etj etj, po pikërisht përpara, po sigurisht ne duhet të kthjellohemi, të ftjellohemi dhe në momentin që është diçka e zezë, ne duhet të themi se është e zezë dhe pikë, mbaroi. Në momentin që është e bardhë dhe mbaroi. Nëse ka ngjyrë, ka ngjyrë dhe përsa ka ngjyrë.